2018 o qeshori 2019. Ndërkohë kemi dalë në dhjetor të 2019-s dhe 6 muaj më shumë. Që se përmendet ke opsionet e diskutuara. Jo, jemi shumë e qartë është qeshori. Po dalim është qeshori 2019-s në tekstin që është. Ma përsaktoni pak e lutem, çfarë diskutohet për në dhjetor të 2018-s? Çfarë do ndodhë në dhjetor 2018-s sipas njërit opsion? Opsioni që sot për sot është qeshori i 2019-s. Vetëm një gjë. Vazhdo, vazhdo. Jo se kisha një ndryrim për gjithë logjikë. Po lëmë një me një gjë. Po paragrafin 54 i cili thotë. Do i vim aty paragraf. Dipe, a mirë, hajde. Do i vim aty paragraf. Mirë, rregull, në rregull. Pra, thoni që diskutimi ka qenë o qeshor 2019 o dhjetor 2018 për çfarë? Çfarë do ndodhi sot një vit? Po, çfarë do ndodhi sot një vit? Për e çfarë do kishte ndodhur sot 6 muaj sipas opsionit të parë? Çfarë do ndodhi sot një vit? Për të njëjtën gjë, për punën përgatitore që duhet për të njëjtën gjë praktikisht. Pra, diskutimi është në rast se puna përgatitore është 6 muaj apo puna përgatitore është një vit. Edhe në rastin e Serbisë fillimisht është lënë 6 muaj dhe më pas ka bërë më shumë se një vit. Në rastin e Malizi është ezaruar për 6 muaj. Ky ka qenë ky ka qenë diskutimi sot më i madh i vendeve anëtare. Por diskutimi 6 dhe 12 edhe një. Pra, sipas si e kuptova unë këtë që tha. Lutem